رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساءاً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيباً يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندريم يظريم بركات فتم الله جل جلاله أتى فلندرويم نقايم ديم ذفالي كركويم Vërtet atë që Allahu Gjellë Gjellaluhu e uzën në rrugën e ti të drejt nuk ka kush që hum, dërsa atë që lene dhe vijem nuk ka kush që uzën, posti, Paqja me shira Allahut, salavatet, selamet, qofshin mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti të ndërshëm, bujarë, fisnik, dhe lutemi edhe i dojmë të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe akoma po e ndjekin e pasojnë rrugën e pejgamberit aleyhi salatu wasallam deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar besimtar, Allahu Gjelle Gjelaluhu na porosit në Kur'an duke thënë, o ju besim drejt, o ju musliman, Keni frikë Zotin tuaj me një frikë të sinqertë dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman, ndërsa pejgamberi alayhi salatu wassalam po na udhëzon dhe këshillon duke thënë se fjala më e mirë është fjala e Allahut xhalla xhelaluhu, udhëzimi më i drejtë është udhëzimi i Muhamedit alayhi salatu wassalam në këtë dynjë dhe në ahiret. Të nderuar të pranishëm, duke u nisur nga një hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam i cili thotë se taraktu fikum amrayni ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا كتاب الله والسنة يكم لان يو دجرا يو مسلمان و أمتي تيم popullit në përgjithësi يكم لان دجرا أمانت nëse kapeni për to nëse punoni me to nëse mbështeti në to nuk keni me humb asnjëherë keni me qenë triumfues në këtë dynjë dhe në ahiret nuk keni me shku mbrapa asnjëherë mirë po vetëm përpara keni me qenë me ecë me kohën çdo herë Ajo është Kur'ani famlart libri Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe është suneti i pejgamberit alehi salatu wassalam. Gjithashtu duke u nisur nga një proverb, nga një fjalë e mirë që thotë se nuk e meriton të ardhmen ai i cili nuk e kujton të kaluarën. Nuk e meriton të ardhmen, nuk meriton me jetu në të ardhmen ai i cili nuk kthehet pak prapa, ai i cili nuk kthehet mbrapa për me kujtu edhe me lexu ata që ka kalu edhe që ka kanë thonë të parët tanë. Dhe zëtë ndërua. Sot me lejnë Allahu Gjelle Gjelaluhu kemi zedh një fjal
një prej të parëve tanë selefit, një prej burrave të mirë gjeneratës së ardhë, e që të gjithë kanë qenë burra dhe gra të mirë, të gjithë kanë lënë fjalë të ëmbla, fjalë miradije, fjalë të cilat meritojnë me i mësu, me i praktiku në këtë dunja, fjalë të cilat meritojnë me i mësu përmendsh edhe me i mësu të tjerëve, ndërsa puna e tyre ishte ndryshe punës tanë. Fjalët e tyre ishin fjalë tjera prej punëve tanë edhe fjalëve tanë. Veprat e tyre tregonin diçka tjetër prej atyre që ka tregojnë veprat tona sot. Ata thonin se ne i dëshirojmë 5 gjëra edhe njëjtën kohë i harrojmë 5 gjëra tjera. Ndërsa për fat e keq, duke përgatitur këtë hutbë, e pash se shumica e muslimanëve, shumica e njerëzve sot i kanë harruar këto 5 gjëra të cilat ata njerëzit e parë, selefët, ata burrat e mirë i kanë cek, i kanë transmetuar për neve, e i kanë dashur këto 5 gjëra, e i kanë harruar 5 gjërat e tjera, ndërsa ne sot e kemi marrë të kundërtën. Cilat janë ato 5 gjëra? Ata thonin se ne kemi dashur Krijuesin, e kemi dashur Allahun Xhelle Xhelaluhu, e kemi kriju, e kemi harruar krijesat. E kemi dashur Allahun Xhelle Xhelaluhu, e kemi harruar krijesat e Tij. E kemi dashur llogarin, ndërsa e kemi harruar pasurinë. E kemi dasht pendimin, e kemi haru mëkatet. I kemi dasht varrezat, ndërsa i kemi haru pallatet. Dhe në fund e kemi dasht ahiretin, e kemi haru dunjan. Ndërsa tani ka ardhur koha sot, kohë e ndryshimit. Edhe pse Kurani thot me ndryshu, mirë po jo me ndryshu fenë tënde, jo me ndryshu gjuhën tënde, jo me ndryshu kombin tënde, jo me ndryshu identitetin tënde, jo me ndryshu adetin edhe traditën tënde që e kemi shqiptare e fetare. Mirë po me ndryshu për të mirë, jo për të keqë. Me ndryshu me ecë për para se edhe Kurani thot i kare, lexo, meso, studio. Ndërsa sot ne kemi ndryshu se kemi, jemi bëtë shumë dëmbela, neglijent, nuk lexojmë. Kurani thot puno, vazhdo, fale gjuman edhe ec, lypi begatita Allahu Xhelle Xhelaluhu pas namazit e gjumas, ne jemi bo dembela dhe rrim ditën e gjumas pushojmë. Ndërsa Kurani stimulon për pun, ndërsa këta njës të mlaj, këta njës të mirë, e kanë dasht krijusin e kanë harru krijesat. Ne sot për fatë të kesh, i dojmë krijesat, i simpatizojmë njerëzit, i aderojmë besa besa në thojgja dikush edhe ja i dhoran krijesat, ndërsa e ka haru Allahun Xhelle Xhelaluhu që i vetmi është ai që adhurohet, i vetmi është ai që falenderohet edhe i bëhet lavd. Ne e dojmë pasurin, ndërsa harojmë llogarin. Kemi qef me bo pasuri, ndërsa nuk mendojmë edhe harojmë se duhet me jap llogari, duhet me dal një ditë me jap hisab para njerëzve edhe para Allahu Xhelle Xhelaluhu në ahiret. Ne sot i dojmë mëkatet e harojmë pendimin. I dojmë pallatet e i harojmë varrezat. E i dojmë dënjan, e harojmë akiretin. A thua valë dhe zërë musliman, kush janë selefet? Kush janë ata bura që i kanë thonë këto fjallë të mlaja? Qka ishin ata? Qka kishin përparsi edhe privilegj prej nesh? A ishin ndryshe ata? Jo, ata jetonin një ko, ndërshëta në të cilën ne sot jetojmë ne me komoditet, me teknologji shumë më të madhe, më të mirë, a ata nuk e kishin këtë mirësi e dhunti, mirë po Allahu Xhelle Xhelaluhu ju kishte dhënë mirësi e dhunti të tjera. Selefet janë gjenerata e parë e artë. Ishin njerëz të cilët shumë punonin e pak flitnin. Ishin ata që pasonin e trasonin çdo të mirë nga pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe nga xhelifet. Ishin të drejtë. Ishin ata që fjalët e tyre sot na kujtojnë devotshmërinë, edukatën, vigjilencën, transparencën e tyre. Ishin ata që sot fjalët e tyre duhet të i shkruajmë me lotët e devotshmërisë. Ishte ajo gjenerata që thonte: "Vërtet Allahu xhelle xhelaluhu po na dhuron shumë dhunti." Sa që nuk mund të i numrojmë dhuntit e ti, kështu thëtë Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'an, wa in të uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, nëse mundohni me injet mirat e Allahu Xhelle Xhelaluhu që ju ka jap juve, ju nuk mund të shkoni në fund, nuk mund të i numroni këto dhunti. E këta selefet e kanë thonë këtë fjalë, vërtet Allahu po na dhuron shumë dhuntit e mira, sa që ne nuk mund të i numrojmë, edhe pse shumica njerëzve gjunah i bojnë. Nuk e dim për cilën me falendëru Allahu Xhelle Xhelaluhu. Para me ndoni, këta njerëz burat mlaj po thonë se nuk po e dim për cilin me falenderu Allahun Xhelle Xhelaluhu për dhuntit që na dhuran apo për gjunahet që na imbulan. Allahu Akbar. Shumë fjale madhe, shumë fjale dhe me thonë se nuk e dim për çka me falenderu Allahun Xhelle Xhelaluhu apo për dhuntit që po na i dhuran ditën atë dhuntit e pa numërta që po na zbret Allahu Xhelle Xhelaluhu neve apo për këtë me falenderu apo për gjunahet që po na imbulan me falenderu. Mirë po ne e falendrojmë për dyjat,
Për arsye se Allahu Xhella Xhelalu është krijuesi, furnizuesi, është mbuluesi, privuesi, është i mëshirshëm, është i fortë, është ai që falë mëshiron. Vërtet njeriu kur bën gjuna mshefet. Vërtet njeriu kur bën gjuna është sekret. Vërtet njeriu kur bën gjuna mbyllet. A thua vallë pse? A nuk është Allahu Xhella Xhelalu? Jo, është. E din, edhe para se më e bë gjunahin e din Allahu Xhella Xhelalu se çka ka shku mendja dhe çka kishe bë, edhe çka kimë bën në të ardhmen. Mirë po këtë, Allahu Gjelle Gjelaluhu të ambulon. Të ndalimi dhe të pysim se cili vetë vetën ton. Vetëm një, nëse një gjuna Allahu Gjelle Gjelaluhu që ti e bon edhone më sheft me të zbulu, a kishim pas ftyr me i dal poplit për para? A kishim pas ftyr me i dal dikuj për para? Jo, për arsye se Allahu Gjelle Gjelaluhu të kambulu mes te edhe mes ti. Për ratë dera e pendimit është të hapër. Pra këta njërz ishin ata që e donin Allahu Gjelle Gjelaluhu e i haronin kryesat. Jo që i haronin krijesat, nuk i ndihmonin natyre, nuk u solidarizoheshin me ta, nuk luteshin për ta, mirë po thjesht nuk u mbështetëshin në ta. Nuk kërkonin diçka për tyre, se vërtet i mjafton të Allahu Gjelle Gjelaluhu, e kush e donë Allahu Gjelle Gjelaluhu, a i e do atë. Kush kërkon nga Allahu, a i përgjigjet ati. Kush mbështetet tek Allahu Gjelle Gjelaluhu, a i mjafton ati. Kush preson me u taku me Allahu Gjelle Gjelaluhu, duhet e vëpraj punë të mira, e Allahu Gjelle Gjelaluhu, shpreson më u taku me të. Kush shpreson më u taku me Allahun, duhet më punu punë të mira, për arsye se Allahu Gjelle Gjelaluhu thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, inna Allahe tajibun la yaqbalu illa tajib. Allahu është i mirë, nuk e pranon se vetëm të mirën. Allahu është i bukur, e donë edhe të bukurën. Allahu Gjelle Gjelaluhu është i mirë, shpreson prej teje me punu mirë, shpreson me taku dhe ty. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت فقد بيغامبيري عليه الصلاة والسلام أي تلي بسنا اللهم إذا ديتنا فوندت لتفول فيال تميرا أسلت هشت الله جل جلاله نتر هيك فريت إن القرآن دوك نكشلو دوك ثم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم Mosu bëri prej atyre të cilët e haruan Allahun Xhella Xhelaluhu, e Allahu bëri që ata vetveten e tyre të harojnë. Mosu bëni prej atyre. Çdo herë duaj edhe kujtoj Allahun Xhella Xhelaluhu, për arsye se është cilësi e munafikave, dyftyrshve, hipokritëve, të cilët e harojnë Allahun, thot Allahu Xhella Xhelaluhu në Kur'an, "Al-munafiquna wal-munafiqatu ba'dhuhum min ba'd." Hipokritët meshkujt edhe hipokritët femra i ndihmojnë njëri tjetrit, janë bashkë me njëri tjetrin. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Ata urdhnojnë për të keqe edhe ndalojnë nga e mira. Përkundër cilësive dhe virtyteve të muslimanit që urdhnojnë për të mirë edhe ndalojnë nga e keqja. Mirë po në këtë rast e hipokritët ka ardhe kundërta. Ata urdhnojnë njëri tjetrin për të keqe edhe ndalojnë nga e mira. وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ نَسُوا اللَّهَ فَنَسِيَهُمْ edhe i bashkojnë durët e tyre, jonë bashkë me linje me tjetrin, jonë bashkë politika, kur bëhat opozita dhe qeveria dhe të kundërshtarët, kur janë munafikat të gjithë, bëhen bashkë kundër muslimanve. Kur është puna për diçka të gjithë munafikat edhe mushrik edhe dyftyrshat, bëhen bashkë, pa marë parësysh se a është PDK, a është AK, a është PD, a ML, a ku ta dione. Për arsysh se duhet me i bashku, duhet me i boj bashkë, se jonë dyftërsh edhe kunder popli du të me qenë bashk. Allahu Gjelle Gjelalu puna tërhek vrejtin, mosu boni për atyre të cilët e harojnë Allahun se këta jonë dyftërshit. Nesu Allah e kanë haru Allahun, si ju bjelmen për Allahun Gjelle Gjelaluhu, fe nesjehum edhe Allahu Gjelle Gjelaluhu do t'i haron këta njëz. Në ditën e kiametit kur kanë nevoj këta për Allahun, Allahu ka më ilon, s'ka më marrë me ta. Allahun s'u të harua ras njëherë. Për arsye se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë ta'arraf ila Allah ya'rifuka Allah fi shiddah. Nje Allahun, duaj ai Allahun ti kur je në rahati, kur je në knesi, Allahu xhalla xhelaluhu ty të don, edhe të përgjigjet edhe të ndihmon ti kur je në vështirësi. Kë po e haron? Allahun krijuesin, mëshiruesin, furnizuesin, bamirsin, falsin, fortin, mbikëqyrsin, këtë po e haron? E kënd po e përmend, ku po mbështetesh krijesën që është si ti, që është i dobët, që është përgujues, mashtrues, mohues, nëse kërkon prej ti ai hidhrohet, nëse afrohesh të largohet, nëse të premton tradhon, nëse hidhrohesh me të zbulon e nuk të mëshiron. Të ky njeri po afrohesh ti, këtë po e don e po e haron Allahu xhalla xhelaluhu i cili të ka falë po të mëshiron.
Thot Allahu Jalla Jalaluhu në hadithin kutsi që transmiton pejgamberi alayhi salatu wassalam, idha taqarraba ilayya 'abdi shibran taqarrabtu ilayhi dhira'. Shishoni Allahu Jalla Jalaluhu sa të dën ty dhe mua dhe robrit e vet. Thot nëse robi im afrohet te un një pllumb, un afrohem tek ai një pash, një bryl. Nëse ai vetëm pak afrohet te un afrohem më shumë taj. Nëse ai vjen te un duke ecur, afrohet te un duke ecur, un vi te ai duke ngar edhe duke nxituar më shpejt se ai. Pse? Për arsye se Allahu Jalla Jalaluhu të dën e ti me veprat tuaja e largon veten nga Allahu Subhanahu wa Taala. Ata selefet e donin llogarin, e haronin pasurin, ndërsa nesët e dojnë pasurin, e harojnë llogarin. Ata e donin llogarin për arsye se e lexonin ajetin Allahu Jalla Jalaluhu ku thot: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun." O ju që keni besuar, keni frikë Zotin tuaj dhe shiqoni se çka po përgatitni për nesër. Çka po punoni për nesër kur do dalni me jap llogari para Allahu Xhella Xhelaluhu? Wattaqullaha dhe keni frikë Allahun Xhella Xhelaluhu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Se vërtet Allahu Xhella Xhelaluhu është njohës i mirë i asaj çka ju punoni. Krejti din Allahu Xhella Xhelaluhu atë çka punon. Para se të fitonin llogaritni vetveten dhe përkujtonin hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam se nuk do të shpëtojnë këmbët e robit ditën e kiametit për derisa të vetet për katër gjëra, një prej tyre an malihi min ayna iktasab. Për pasurinë se ti çush e ka fitu, pasurinë e ti çush e ka fitu. Wa ayna anfaqahu, edhe ku e ka shpenzuar e ka harxhu. Allahu ka me të vet, o Zot, unë kam fitu halal, kam punu, jo mundu, mirë alhamdulillah, halal. Ku e ke shpenzuar? Në kazino, në shtëpi publike, në alkool? Ka me të vetë Allahu Gjellë Gjellalu u qysh e ki fitu, edhe pse e din, edhe ku e ke hargju edhe ku e ke shmenzu. Për që ata se lefi kanë dasht logarin, e kanë urej pasurin për arsye se e kanë ditë se kanë medal për Allahu Gjellë Gjellalu u me jap logari. E kanë lexuar jetin Allahu Gjellë Gjellalu u këthat Allahu wailul lil mutaffifin, mjerë për ata që masin, që peshojnë, mjerë për ta. E ky ajet është ajet trishtus për ata që punojnë me pesh. Allahu po thot mirë për ata që masin. Alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun. Kur ju masin njerëzve, ju masin më pak, ju japin më pak. Mban se më jacit 1 kg, ja çet 900 gram. Mirë për këtë, për arsye se për njërin për tjetrin e mat më pak. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. E kur të matin për vete, kur dëshirojnë për vete, e shtojnë peshin e tyre. Shtojnë ma shumë, me marë për ma shumë. E la je dhunnu ula i ka enna hum me bëthun. Thotë Allahu para 14 shekëve. A nuk mendojnë të njërë se kanë medal para Allahu me e blogari? Kanë medal me e blogari. Qëfar blogaria? Li ja umi në adhim një ditë madhe. Ditë shumë e madhe. Ditë e kiametit njerëzit kur do të japin llogari para Allahu Xhella Xhelaluhu. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ditën kur krejt njerëzit, prej Ademit alayhi salatu wassalam deri te më fundit në ditën e kiametit që do të bëhet me miliarda, miliona, triliona, ku ta di un, Allahu Xhella Xhelaluhu e din më mirë se ne këtë punë. Të gjithë njerëzit kanë medal para Allahut për një herë me jap llogari. Bili jo vetëm njerëzit, po edhe kafshët kanë medalë para Allahu Xhella Xhelaluhu. E kjo ditë është ditë e madhe. Në këtë ditë njerëzit kanë mirë ndërmend se çka ka punuar mirë e çka ka punuar keq. Ndërsa Omeri radiallahu anhu ka thënë: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu." Llogaritni vetveten tuaj para se t'ju llogarit dikush vetë. Llogaritni vetveten tuaj para se të vjen dikush me një llogarit. Një njerëz që ka biznes, ka një firmë, vërtet ai në fund vitit, fund muajit, e bën një llogari me kështu hyrje dalje ku është. A ka fitu apo ka humb? Nëse ka humb, kthehet, nuk vazhdon. Nëse ka fitu, e shton. Mirë, po njeriu për vetveten e tij asnjëherë nuk mendon se duhet me llogarit, për arsye se punë, të gjitha të mira, e të këqija, të liga, të gjitha që i punon, Allahu Xhella Xhelaluhu i regjistron nëpërmjet melaçëve edhe në ditën e Kiametit jap secilit fletushkën për me pa punën e tij. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. E them këtë fjalë të fundit për vetë dhe për ju, kërkoj falje për të gjithë muslimanët dhe muslimanet, kërkoni falje se vërtet Allahu Xhella Xhelaluhu është mëshirues dhe falësim.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Këta njerës të bura, gjenërata e pare, ardhë, selefi, e do një logarim për arsye se e lexonin fjallin a Allahu Gjelle Gjelaluhu, këthët, inna Allah e seriu l'hisab, vërtet, Allahu Gjelle Gjelaluhu është i shpejt në logarin e ti, është shumë i shpejt në logarin e ti, ndërsa këta njerës kanë me i rap i shmonin këtë ditë dhe kanë me thonë, ma li hadhe l'kitabi la ju gadhir sagiraten wala kebiraten illa ahsaha. Qka është këj liber që na u jepë sot neve, e që i pashka sinu gjdë gjë, të vogël edhe të madhe, çdo send e paska shënu edhe na ka dalë përpara. Mirë po ka me Iran ndërmend edhe ajeti Jalla Jalaluhu ku thot Allahu wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allahu nuk është i pakujdesshëm ndaj asaj që vepruat në këtë dynjë. Vëzër musliman, ata selefët e donin pendimin dhe haronin gjunahet për arsye se të gjithë ne jemi gabimtar, gjunahçar, po më i miri prej nesh është ai i cili pendohet. E lexonin fjalën e Allahut xhalla xhelaluhu ku thot inna Allaha yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Vërtet Allahu xhalla xhelaluhu i don ata që pendohen. I don Allahu xhalla xhelaluhu ata që pendohen, mirë po i don edhe ata që pastrohen. Ata lexonin hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam inna Allaha yafrahu bi tawbati 'abdihi. Vërtet Allahu xhalla xhelaluhu gëzohet me pendimin e robit e ti. Gëzohet Allahu Gjelle Gjelaluhu kur unë edhe ti kërkojmë istikfar edhe pendohem. Gëzohet për arsye se nuk dënon. Gëzohet për arsye se ti e din që je krijesë dobët edhe kërkon të Allahu Gjelle Gjelaluhu me të fal. A dini se Allahu Gjelle Gjelaluhu qesh me dy njerës? Ka me qesh Allahu Gjelle Gjelaluhu qysh na nuk e dim. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu wassalam thot Allahu Gjelle Gjelaluhu qesh, çuditet me dy njerës. Njoni musliman, tjetri qafir, jo musliman. Allahu Gjelle Gjelalu u pokesh me këta dytë. Pse? Se të dytë po dalin luft në luftim, po luftojnë. Sikur se është të në rathin në Siri. Thët njoni musliman, tjetri jo musliman. Ky jo muslimani, po e vret muslimani. Edhe në edhim se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thanë, a i cili vritet duke e rujt fenë e ti, gjuën e ti, pasurin e ti, familjen e ti, kombin e ti, a i është shahid inshallah të Allahu Gjelle Gjelalu. A i është shahid. Thot ky muslimani, thot vritet edhe bjen shahid. Ndërsa ky jo muslimani, jo musliman hala, po çka po pendohet? Po kthehet te Allahu xhalla xhelaluhu, po i bjen pishman, edhe prap po hin luftë edhe po lufton, edhe po bjen shahid. La ilaha illa Allah. Po bëhet sebeb që edhe vllon e vet me shtin xhenet, po edhe për vet veten e tij me fitu xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Allahu xhalla xhelaluhu qesh me këta dy njerëz. Çudi puna njerëzve. Çudi puna e pendimit, shiqo ku të bjen pendimi. Mërë ke vra musliman, aje pëndu të falet të Allahu Gjelle Gjelalu. Pëndu sinqerisht, mërë ke bo këtë e këtë, aje pëndu të Allahu Gjelle Gjelalu, sinqerisht, të falet. Një njeri i kam bytë 99, plus e kam bytë edhe një i ka bo 100. Allahu Gjelle Gjelalu e ka falë, pra shuës e ka ditë sinqeritetin e pëndimit e ti. Pra, dera e pëndimit është e qelur deri në ditën e kiametit, deri në ditën kur dhëtë linë djeli nga përëndimi. Dhezë musliman, ata i doni vareza dhe haroni palatit. Për arsye se e kuptonin hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam ku thonte kun fit dunya ka annaka gharib aw abir sabil, bëhun këtë dunya sikurse me qenë garib i vetëm i vetmum ose sikurse një udhëtar që kalon edhe ka përcen. Tranzit është një udhëtar në këtë dunya, është tranzit. Ke shkuën Istanbul prej Istanbulit në Arabi, tranzit një orë në aeroplan, tranzit një orë në aeroport. Kështu je tranzit në këtë dunya, ke ardh një mision caktu me falendëru Allahun xhalla xhelaluhu edhe mu largu prej kësaj dunjaje. Varrezat, vend banimi i parë i ahiretit. Për këtë ata i kanë dashur. E kanë ditë se nuk i merr gjumi rahatshëm këtë dunja përderisa të shkojnë në gjumin e varrezave, se aty është rahatia për atë që punon punë të mira. Shtëpi e çdo të vdekuri, e ngushtë erat për keqbërësin, dritë dhe e gjerë për bamirsin. Kur vdes biri Ademit alayhi salatu wassalam, po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tri gjëra e përcillin, dy kthehen një mbet me të. I thanë ja Rasulullah, cilat janë ato? Tha shkon pasuria, shkon familja dhe puna e tij. Tha pasuria dhe familja kthehen, ne kur e përcillim xhinazin, shkojmë deri te vori dhe kthehem. Tha kush mbet me të? Tha mbet puna e tij, vepra e tij. Mirë, po na po e shtojmë një punë që mbet me të, ajo është qefimi i tij. Çashaf i bardh 2 metra gjys, e që është i bardh, mirë po është i urrëtur për shumicën e njerëzve. Mirë po, edhe këtë qashaf, edhe këtë qefin, thojza, nuk je aj që e ki ble ti, mirë po këtë e ki prej shpis. Vërat, dhe të euro ta kam ble familja me të përcidhme të, pra kur gjo nuk po mërë pe kësaj dynjas?
Ata i kanë dashur varrezat e i kanë harru pallatet e tyre, i kanë urrejt shtëpijat e tyre dhe pallatet e tyre për arsye se e kanë ditë se këto nuk janë për gjithmonë, nuk janë të përhershme, po e përhershme është dunjaja e ahiretit edhe varrezat atje ku të shkon në varr. Për këtë njeriu duhet me investu në shpirtin e tij për arsye se vetëm veprën dhe punën e mirë e merr me veti, ndërsa një prej poetëve ka thënë: ليس الغريب غريب الشام واليمني إن الغريب غريب اللحد والكفني Nuk është garib një njeri që është i shamit edhe jemenit, shamit cilit sotëshëm. Nuk janë ata vazën që përluftojnë fise bilila, garib edhe guraba. Ata janë shumë, mirë po është të i testu Allahu Gjelle Gjelalu u sabrin edhe fuqin e tyre. është të që ditë bota me poplën e sëris, që është po mundet me i bo balë kretë botës. Për para i ka dolë OKB-ja, MKB-ja, Evropa, e ku ta dione, të gjitha i ka dolë për para, ata po luftojnë fi sabilillah. Edhe me lejnë Allahu Xhelle Xhelalu do të triumfojnë dhe fitojnë. E ky njeri, ky poet po thot lejsel garib, nuk është garib një njeri i Shamit edhe Jemenit e sotshëm, mirë po garib është një njeri i cili është në leht edhe në kefen. Qka është leht? Është pjesa e vorit mrenda aty ku futet njeriu mrenda, edhe është kefen, është qefini. Ky është vetëm, ky është garib ky njeri. Mirë po prap vazhdon ky poet edhe thot: ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلن Kur të varoset kënë njeri thot E di thot se më kanë betë shumë gjunahe Më kanë betë shumë gjunahe për të cilat une nuk i ditë gjitha I kumë bo me dija pa dhe dija Walakin Allah Mirë po Allahu Gjelle Gjelalu hu I din të gjitha të mësheftat edhe të hoprat Dhe për fund Ata e donin akhiretin dhe e haronin dynjan Për arsye se lexonin fjalën e Allahu xhalla xhelalu ku thot fa amma man tagha wa athara al hayat ad dunya ata të cilët bojnë zullum e teprojnë edhe japin përparësi jetës së kësaj bote ahiretit i japin përparësi jetës së dunjas para ahiretit fa innal jahima hiya al mawa jehenemi është vend banimi i tyre Për arsye se e kanë marrë dynjan çdo send, nuk besojnë që ka ahiret, nuk besojnë që ka llogari, nuk besojnë se ka xhehenem, nuk besojnë që duhet me shku atje në dynja edhe me dal para Allahu xhalla xhelaluhu, edhe bojnë zullum edhe teprojnë zullumin këtë dynja, mendojnë se askush nuk i sheh, edhe nuk i dëgjon, edhe nuk i merr përsipër punët e tyre, mirëpo është ai Allahu xhalla xhelaluhu që di çdo gjë në këtë dynja dhe në ahiret. Ndërsa një proverb arabe thotë: "La rahata fi dunya." Nuk ka rahati në këtë dynja. Për Zotin a mundri me gjetë një njeri i cili thot që unë jam i rahat që më këtë dunja, unë jam rahat në këtë dunja, më rëngë qofta i milioner dhe miliarderi i botës nuk ka rahati, për arsye se ka dhimbje, ka probleme, ka kutadiune nervoza, ka strese, ka fobie, kështu me radhë, të gjitha këto të bojnë që mës me qeni rahat që më këtë dunja, ndërsa proverba në gjuhën shqipe thot, dunjaja është rajshme, edhe vërtet është. Dunjaja është e rrejshme, të mashtrën, të rrenë kjo dunja. Pejgamberi alayhi salatu wassalam po thotë, "E dunja mel'une kullu man fiha illa dhikra Allah." Dunjaja është e mallkuar kjo çka konta. Kur gjë s'kan këtë dunja. Mirë po, çka është e mirë në këtë dunja? Dhikra Allah, përmendja Allahut xhalla xjalaluhu. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wassalam po thotë, "E dunja mazra'atu al-akhirah." Dunjaja, kjo dunja, kjo botë është tokë mbjellëse e ahiretit. Çka të mbillën këtë dunja ki me kor në ahiret. Çka të punon këtë dunja mira keq, ke me xhet në ahiret. Në këtë ndërsa ne këtë hadith nuk e kemi kuptuar mirë hollësisht, se të gjitha punët që investojmë na investojmë këtë dunja. Shumë pak për njerëzve investojmë për ahiret. Shumë pak për njerëzve investojmë për mënyrën e shpirtit e tyre qysh me jetu, qysh me mbush iman, besim, lexim të Kuranit, devotshmëri e kështu me radhë. Ndërsa ushqimi i njeriu në këtë dunja është katër llojesh. Ushqimi shpirtëror, Adhurimet, namazi sabahit. Si të qosh në mëngjes, ushqimi shpirtëror kërkon Allahu xhalla xjalaluhu që më mbush shpirtin tënd, para se më mbush trupin tënd. Ushqimi shpirtëror ibadeti, adhurimi, leximi i Kuranit, çdo punë e mirë që është ibadet, është ushqim shpirtëror në këtë dynjë. Ushqimi i dytë, ushqimi i stomakut. Më mbush ngrënie dhe pije stomakun për me qenë i fortë me punu. Ushqimi i tretë, ushqimi mendor. Lexim. Me lexu, nërësa sëtë ne më përfat të kesë, nuk po lexojmë Allahun mësan, Allahun në ndimoft, dërsa ushqimi i fundit dhe i katërt, ushqimi trupor, sportet e lejuar. Feja nuk e ndalon sportin i cili është e lejuar, bilem të stimulon me qenë njeriu i fort, i mirë, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, el mu'minul qawi e habbun ila Allahi min el mu'minet dhaif. Besimtari i fort është më i mirë dhe më i dashur te Allahu xhalla xjalaluhu se sa besimtari i ligë dhe i dobët. Në çdo aspekt,
në pasurin, në ekonomin, dëvëtshmerin, forës trupore, kështu më radhë. I forti të Allahu Gjelle Gjelalu është më i dashur edhe më i afur të Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe po e përfundoj këtë gjumat e sotit edhe pse zgjata pak, me motën mjafton dunjaja e përkohshme, ahireti i përhershëm. Nëse nuk e ke kuptu hutbën në përgjithësi, kuptoje këtë fjalë. Dunjaja e përkohshme, ahireti i përhershëm. Nëse do me jetu në ahiret i përhershëm, puno punë të mira, puno punë të mbara, fjalë miradije, fjalë të mira, urdhno për të mirë, ndalo nga e keqja, e fiton xhennetin Allahu xhalla xhelaluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين من النصارى والمشركين والمنافقين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في سوريا يا رب العالمين، اللهم انصر جهادهم يا رب العالمين، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأن كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا.
قل إن خير الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكثبان وأجل صحب الرسل صحب محمد وكذاك أفضل صحبه العمران رجلان قد خلقا لنصر محمد بدمي ونفسي ذلك الرجلان فهما اللذان تظاهرا